ka falsifikuar për magistraturat. Kan do të na dalin gjithsesi patjetër që të verifikohen të gjitha thirrje thirrje që nga periudha e pasluftës. Jo sikur ajo. Prandaj, qytetarë të dashur të Kosovës, studentët mi të dashur dhe të shumë të respektuar, ju kisha lutur që marshin ton, protestat tona të mos i ndalim, për derisa ky menaxhment i Universitetit të Prishtinës t'i plotësoj kushtet të cilat janë dhënë nga ana e studentëve. Dhe e para nga të gjitha të parat është që ky rektor të jep dorëheqje për një herë nga posti në të cilin zgjendet. Na në vitin 2004 jemi zmbrapës, jemi dorëzu, nuk kemi mujtë me irëzu këta bandita. Na jam kemi lonë juve këtë punë për fatë keqë, kështu që unë ju lusë juve, mos me u dorëzu, mos me avlonë brezave të arshëm, po ju me e kry këtë punë dhe mos me e lonë të rektorëmë. Mos me u dorëzu për shkak se këta, si që keni mujtë me evre ditëve të fundit, janë në panikë. Për këtë arsye dhe kanë fillu me i sulmu profesorët matë mirë të Universitetit Prishtinës me sulmet matë ullëta të mundshme. Kështu që unë ju lusë, mos me u dërzu dhe keni me pasë për krajen edhe të qytetarve, edhe të shoqni civile, edhe të medjave dhe gjithve deri në rrëzimin e rektorit dhe bandës ti. Krejt e kanë po që studentat nuk janë këtu për me pengu punën e universitetit, janë për me shiru një herë përfundimisht. Policia nuk ka drejt me shëndru në hapësirat publike të dijes. Neni 13! Nu, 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 nu